Vizita e sekretarit të shtetit Amerikan Antony Blinken në Shqipëri ishte një vizit ku u dhanë mesazhe të forta rikonfirmuese për partneritetin e dy vendeve në fushën e sigurisë, por nuk munguan as mesazhet e angazhimit për forcimin e bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve. Si kryeministri shqiptar Edi Rama, ashtu dhe sekretari i shtetit Amerikan Antony Blinken, konfirmuan se në takim është biseduar për bashkëpunim në një sektor shumë kritik për botën aktualisht, siç është sektori i energjisë. Kryeministri shqiptar konfirmoi se administrata amerikane është e angazhuar për të mbështetur projektet e energjisë së gjelbër në Shqipëri dhe ato të turizmit. Kemi diskutuar edhe për dimensionet e bashkëpunimit ton bilateral, i cili është jo vetëm një bashkëpunim strategjik i pandërprerë në fushën e sigurisë, por është një bashkëpunim që po merr gjithmonë më shumë një përmas edhe ekonomike. Dhe për ne është e pa diskutueshme nevoja dhe rëndësia e investimeve amerikane në Shqipëri si një dëshmi jo vetëm e kësaj marrëdhënie, por edhe e vetdijes për potencialin e madh që Shqipëria ka në sektor shumë kritik për botën e sotme. Në këtë rast për rajonin tonë sot, si sektori energjisë. Administrata amerikane është shumë angazhuar për të përballuar sfidën e ndryshimeve klimatike dhe është shumë angazhuar për të mbështetur të gjitha projektet e programet e energjisë gjelbër. Dhe ne mendojmë që në këtë aspekt kompanitë amerikane janë një partner i dëshiruar. Ndërkohë, sekretari i shtetit amerikan Antony Blinken, pasi konfirmoi trefishimin e investimeve amerikane në Shqipëri që prej vitit 2019, konfirmoi gjithashtu se për kompanitë amerikane, një prej sektorëve që kanë gjallur interes është ai i energjisë së rinovueshme. Sektori i energjisë rezulton të jetë një sektor që po tërheq më së shumti kompanitë të njohura ndërkombëtare. Vitet e fundit në Shqipëri kanë ardhur për të investuar në projekte të ndryshme të energjisë diellore, ujore e të erës apo edhe për burimet e tjera natyrore, gjigant global të këtij sektori si Bechtel, Voltas, Italia, Eni, Shell apo Statkraft. Diskutuam për mënyrat për të forcuar më tej tregtinë dhe investimet tona dypalshe. Veçanërisht është e rëndësishme të theksojmë se janë trefishuar që nga viti 2019 investimet e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri dhe kjo do të vazhdojë ndërsa klima e biznesit do të përmirësohet. Dhe në fakt ne shikojmë se si ka potenciale të mëdha për të diversifikuar burimet shqiptare të energjisë për të ndihmuar gjithashtu planetin tonë të përbashkët për të krijuar një rritje ekonomike gjithëpërfshirëse për të gjithë përmes ndihmës në energjinë hidrike, eolike dhe diellore.